Agron Lakaj humb bashkëshorten. Pas një betejë të gjatë, ajo ndoroi jetën. Aktori Agron Lakaj ka ndarë një lajm të trisht. Bashkëshortja e tij Kostandina është ndarë nga jeta ditën e sotshme, pasi sëmuan ndje të rënd të cila vuante prej disa vitesh. Me anë të një postimi në Facebook dhe Instagram, Agron Lakaj ka dhënë me detajet për ceremoninë mortore. Pas një betejë të gjatë me një sëmundje të rënd, gjysma ime më e mirë iku sot drejt parajsës. Me dhimbje të thellë ju njoftoj se përndarje nga jeta të bashkëshortes time Kostandina, mamaja e Alkides dhe Enos, Nina Bukuroshe e Adeas, nëna e Taos dhe Brust. Homazhet do të zhvillohen nesër tek funeral parajsa, ka thënë ajo, ndërsa ceremonia e varrimit ka qenë ditën e sotme në orën 15 në valizat e Sharës. Ai ka treguar gjithmonë që ka patur një dashuri të fortë për të dhe kanë patur një martesë të lumtur së bashku. Madje ka treguar si mbështetjen më të madhe të jetës.